Shifni flokët e zemrës tuj? Nuk janë extension. Shifni sa të dendur që i kam. Do me thanë, janë gjendje më të mirë të mundshme, sepse i kam katastrofë në gjendjen time natyrale, dhe janë falë kësaj shampos këtu, që është me kërmell. Dhe, kjo shampoja këtu, bën mrekulli. E theksoj, produktet unë i marr te Natural Vita, sepse Natural Vita i ka produktet naturale dhe bimore. Gjoni qyfire, thoja me vete, gjoja në internet, to, shampo me kërmill, shampo me kërmill, thoja me vete, bo, mo, ka ngel vetëm për ta marrë për shampo, bëjmë bajgalo, për shmo, se bonami. Edhe s'besova. Nëse mo tash do e provoj njëherë. Ore, doni ju se kjo shampoja këtu, që është me kërmill, mi ka bërë flokët shumë të butë, mi ka rigjeneruar, mi ka bërë me shkëlqim. Ore, nuk e keni ide ju si janë flokët e mia pa shampo, janë shumë të thatë, unë i pjastroj, e kam qimin e flokut të trash. Ore, më bëhen si lesh, a, mos me i la me shampo, me këto shampo, këto flokët e mia bëhen si lesh, ngrihen antenat sipër, si lesh, dhe nuk e keni ide, më bëhen katastrofë. Po fal kësaj shampos këtu, e shihni që kam dy. Kam dy, kam ble dy se i kishte bën Natural Vita me ofertë. Kam ble dy, atë tjetër e kam harxhu. Prandaj kam ble dy tjera, pra po ju them që nuk është reklam. Kam bler dy tjera dhe realisht janë mrekullia vet. Do me thonë, ma bën flokun super të butë, me shkëlqim, e rigjeneron, sepse ti vësh pjasë për ditë, do me thonë leshi bëhet edhe më lesh, a më kuptoni? Por ideja është që të përdorim shampët që të na rigjenerojnë flokun, a, dhe nuk e keni ide, ndoshta ju duket i thatë kështu kur e shikoni, por realisht ta prekni flokun tim tani, është shumë shumë i butë dhe nuk është extension, a, flokët e mia nuk janë extension, mos shikoni se na kanë dalë thinjat, por realisht është në gjendje shumë të mirë, se ta shikoni në gjendje natyrale është katastrofë. Dhe theksoj te Natural Vita, e marr te Natural Vita, ju ja kom thanë, ju lej tag edhe faqen poshtë Natural Vitës, provojni një këtë shampo se realisht ja vlen barra qeran, është me kërmill dhe kërmill, ekstrakti i kërmillit është, do të thonë, numër 1 për hidratimin e flokëve. Po ju vlë faqen e Instagramit tag dhe gjithashtu e gjeni edhe në dyqanin fizik që gjendet tek rruga 5 Maj, tek qendra e Concord. Kështu që njerëz, unë jap sugjerime reale dhe nuk bëj manipulime, se me qenë do kisha marrë dy shampo. Kam marrë dy shampo sepse jam shumë e kënaqur, shampo e tjetër më kam mbaru, po deshët ju ja tregoj edhe shampon tjetër në video tjetër që e kam mbaru dhe nuk është gënjeshtër. Kështu që unë ndaj sugjerimet me ju sepse ju kam gjanë, se edhe ju më suportoni, kështu që ju kam gjanë, doni s'doni ju, ju kam gjanë dhe jemi bërë një familje e madhe. Ju puq.